Faleminderit, zonja Kryetare! Të nderuar kolegë, Të nderuar qytetarë shqiptarë, Ndoshta ndonjëri këtu në këtë sallë apo jashtë kësaj salle, sepse nga opozita këtu nuk ka asnjeri dhe kjo është për të ardhur keq, mund t'i duket hipokrizi kjo që unë po them, por, sinqerisht, ndihem i lumtur që nuk do të jem pjesë e një teatri 4 vitet e ardhshme të kësaj salle, e cila totalisht është shndërruar në një teatër, në një teatër të cilin ka dy aktorë, aktorët pozitivë, që luajnë rolet pozitive, dhe aktorët që luajnë rolet negative. Dhe, sigurisht, aktorët e roleve negative janë të opozitës, të cilët janë të lumtur dhe të kënaqur që do të marrin një rrogë përgjatë 4 vjetëve dhe që demokratët dhe qytetarët shqiptarë i lanë në harresë dhe që të ikin jashtë Shqipërisë. Pas 30 vitesh angazhim, ky është fjalimi që unë nuk do të doja të mbaja kurrë në këtë sallë, aq më pak kur shoh Partinë Demokratike në këtë gjendje të mjeruar në të cilën ndodhet sot. Unë sot, për herë të parë, nuk do të flas për Edi Ramën. Nuk do të flas për manipulimet e zgjedhjeve të vitit 2017. Nuk do të flas për manipulimet e zgjedhjeve të vitit 2021. Nuk do të flas as për zgjedhjet e vitit 2025, për patronazhistët, për blerjen e votave, jo sepse nuk ekzistojnë probleme të rënda në këtë sistem, por sepse nuk dua të bëj atë që kanë bërë për 4 vjet me radhë, t'ia vëmë fajin tjetrit për gjithçka që na ndodh ne brenda Partisë Demokratike. E vërteta është kjo: opozita i ka humbur zgjedhjet për shkak të vetvetes në radhë të parë. Po kjo është e vërteta që duhet ta pranojmë dhe duhet ta pranojmë me zë të lartë brenda Partisë Demokratike. Jo sepse Edi Rama i fitoi ndershëm apo sepse sistemi është perfekt, atij sistemi të cilin e votoi opozita më 26 korrik të vitit 2024, por sepse ne nuk arritëm t'i bindnim qytetarët se ishim alternativë e besueshme. Sot Partia Demokratike është në përfaqësimin më të dobët në historinë e saj, vetëm 50 deputetë në Parlament, të cilët janë të lumtur që do të jenë rrogëtarë në 4 vitet e ardhshme. Pas tre mandateve radharazi të Partisë Socialiste, qëndrimi ynë politik duhet të ishte më i fortë, më i qartë, më i organizuar, por ne humbëm edhe më thellë. Pse? Pse ndodhi kjo? Nuk mjafton të thuash “Rama na i bleu votat”, nuk mjafton të thuash “na i manipuluan votat”, sepse kemi humbur mbi 250 000 vota krahasuar me vitin 2021. Dhe këtë nuk na e bëri Edi Rama, këtë e bëmë ne vetë me dorën tonë. Le të hamendësojmë për një moment që Rama ka blerë 10 deputetë, 12 deputetë. Edhe po t'i kishim ata deputetë në Kuvend, ne nuk do të shpalleshim përsëri fitues, sepse problemi nuk është vetëm numri, është besimi i qytetarëve dhe ky besim është dëmtuar shumë rëndë. Cili është faji ynë? Faji ynë është që kemi folur më shumë për njëri-tjetrin dhe më pak për qytetarët. Faji ynë është që e kemi ndarë Partinë Demokratike në grupe, në individë, në emra, por jo në vlera. Faji ynë është që nuk ndërtuam një alternativë qeverisëse që të bindte edhe më skeptikët. Faji ynë është që ne jemi marrë më shumë me njëri-tjetrin sesa me hallet e njerëzve. Në vend që të jepnim zgjidhje, i dhamë akuza njëri-tjetrit. Në vend që të afronim të rinjtë dhe profesionistët, larguam zërat ndryshe brenda Partisë Demokratike dhe opozitës. Në vend që të përfaqësonim qytetarin e zakonshëm, filluam të përfaqësojmë interesat e vogla meskine personale dhe atyre të oligarkëve të lidhur me njëri-tjetrin. Kjo është arsyeja pse shumë qytetarë demokratë nuk dolën fare në votimet e 11 majit të vitit 2025. Jo se kaluan me Ramën, por sepse humbën besimin te ne. Do të doja të jepja disa shpjegime të tjera, të cilat janë shumë të rëndësishme dhe këto janë me shifra. Sa vota mori Partia Demokratike dhe opozita në qarkun e Tiranës? 151 157 vota. Sa morën kandidatët e listës së hapur? 136 644 vota. Sa vota mori sigla e Partisë Demokratike, ato të listës së mbyllur, ato figurat e famshme të Partisë Demokratike, ato të cilët janë ajka e Partisë Demokratike, ato të cilët do të jenë të përjetshëm në Partinë Demokratike, ato të cilët do të jenë të përjetshëm deputetë të Partisë Demokratike, morën 14 511 vota, as për një deputet e një çerek. nuk mori lista e mbyllur e 12 kandidatëve të Partisë Demokratike dhe të opozitës në qarkun e Tiranës. Pra, këtu është thelbi i kësaj gjëje. Atë që Partia Socialiste bëri, që vuri të rinj e të reja brenda listës së mbyllur dhe nxori kuajt politikë që të dërrmoheshin me njëri-tjetrin, të vriteshin me njëri-tjetrin, po deshe ta quajmë edhe kështu, dhe të grumbullonin sa më shumë vota. Çfarë bëri Partia Demokratike? Partia Demokratike bëri atë që siguroi galloshet e vjetra të jenë brenda të sigurt për të qenë rrogëtarë në 4 vitet e ardhshme dhe nxori në listat e hapur vetëm anonimë dhe njerëz të cilët nuk sillnin vota. Kthehemi në qarkun e Elbasanit. Si nuk ishte aty Taulant Balla, drejtuesi i qarkut të Elbasanit, ishte më pak i rrezikshëm Taulant Balla sesa Arbër Mazniku në vitin 2025, ishte më pak të rrezikshëm institucionet, bashkitë apo ato që ju i quani grupe kriminale në Elbasan në vitin 2021? Më keq ishte. Po pse ka më pak vota Partia Demokratike dhe opozita në vitin 2025? Një 39.000 vota mori nga 60.000 vota që kishte në vitin 2021. Pra 20.000 vota më pak Partia Demokratike dhe opozita në vitin 2025. Ka vetëm një emër, vetëm një emër, sepse prunë Elbasan import totalisht nga Tirana. Totalisht! Injoruat Peqinin, Cërrikun, Belshin, Gramshin, Librazhdin dhe Presin dhe asnjë përfaqësues. Dhe këtë bëtë. Dhe bëtë këtë që është e turpshme. Në një kohë që kishte në listën aty të mbyllur apo në listën e hapur njerëz të cilët nuk përfaqësojnë dot as votën, nuk marrin votën e familjes tyre. Si mundet që të ndodhi që në komunën ku jam lindur dhe rritur unë, Partia Demokratike fitoi mbi 250 vota në vitin 2021 dhe në vitin 2025 minus 1200 vota. Si mund të ndodhi që të thellohet rezultati në Bashkinë e Peqinit 5300 vota minus? Si mund të ndodhi që gjithë bashkitë e qarkut të Elbasanit ne të kemi minus 20.000 vota krahasuar me vitin 2021? Pra, të gjitha këto kanë të bëjnë që partia pa diskutim ka vlerën e vet. Sigla e Partisë Demokratike ka pa diskutim vlerën e vet. Por mos harroni që pa individët, një subjekt politik pa emrat të cilët nominohen në lista që të shikojnë qytetarët, thjesht ajo parti ngelet vetëm me logon dhe me rrogëtarë të cilët do merrin votat, do marrin rrogat në këto 4 vitet e ardhshme në parlament. Sigurisht, unë ia kam bërë të qartë doktor Berishës edhe në mbledhjen e grupit parlamentar. Dhe do i bëja thirrje këtu nga foltorja e Kuvendit të Shqipërisë dhe jo Kuvendit Popullor të rëndom që e thotë ndonjëherë. Nëse të dhimbset ende kjo krijesë që ndërtove vetë, jepi drejtim, tërhiqu dhe lëre garën e lirë e të barabartë. Ki besim te demokratët, jo siç bëre në vitin 2013, kur ia dhe atë Benjaminit tënd dhe shkatërrove karrierën politike të Sokol Olldashit. Edhe atë që bëre në qershor të vitit 2021, të cilët i vodhët votat kandidatëve të tjerë për kryetar të Partisë Demokratike dhe u prishët me 9 qershor, 9 shtator të vitit 2021. Ki besim doktor, se demokratët janë të mençur, demokratët janë të zgjuar dhe demokratët do të dinë të zgjedhin njeriun që do t'i çojë drejt pushtetit demokratët në vitin 2029. Ti ke dhënë gjithçka asaj partie, por këtë herë është e vërtetë momenti që të jesh që të shijosh me familjen, nipër e mbesa këtë energji që të ka dhënë Zoti dhe hapi rrugë shpëtimit të Partisë Demokratike. Së dyti, doktor, të kam thënë përpara se të çonin në arrest shtëpie, mos dëgjo ata që ke pranë dhe bindju urdhrit të gjykatës se do të marrin në qafë. Unë nuk do doja, por koha më dha të drejtë. Sot po të përsëris përsëri thirrjen. Mos dëgjo ata që ke aty pranë dhe të fryjnë në vesh se do të marrin sërish në qafë, doktor Berisha. Dhe më lejoni që fatkeqësisht fjalën time që thashë, që mbajta këtu në Parlamentin e Shqipërisë me 26 korrik të vitit 2024, u vërtetuan ato fjalët. Unë nuk jam profet, nuk jam njeri shenjtor, por jam thjesht një njeri i cili nuk i shkëpus këmbët nga qytetarët dhe e di çfarë ndodh atje poshtë. Ndërsa këto këtu sot në Partinë Demokratike dhe nesër këto drejtues të Partisë Demokratike sigurisht mendojnë vetëm për shtëpinë e tyre, për familjen e tyre dhe jo për demokratët dhe qytetarët shqiptarë. O kryeministër. Çfarë ilaçi i ke dhënë opozitës me 7 maj të vitit 2017? Përfundoni, zoti Sula. Çfarë ilaçi, çfarë vaksine i bëre në shkurt të vitit 2019? Çfarë ilaçi po jep sot në 26 korrik të vitit 2024? Të gjithë demokratët, të gjithë populli opozitar kishim shpresë që ne të vinim pushtet në 2025. Por fatkeqësisht ti, zoti kryeministër, do të bëj edhe një thirrje tjetër shumë miqësore. Të lutem, ndoshta do të përgjërohem, mos dil në fushat 2025 sepse e ke fituar zgjedhjet. Për një arsye të thjeshtë, për një arsye të thjeshtë, sepse mund ta marrësh shumicë cilësuar dhe nuk do ketë më fare opozitë. Ajo është quajtur opozitë, mas 2025-ës do jetë një shoqatë. Përfundoni, zoti Sula, uluni. Fatkeqësisht, dhe ta gëzoni mandatin, të nderuar koleg, edhe rrogën për 4.